Klina si është rikthyer e TC-ja. Atje qytetarët do të kenë mundësi që të blejnë produktet e tyre të preferuara pa u menduar shumë për çmimin. Për këtë arsye edhe në hapjen solemne kishte pranitë jashtëzakonshme të njerëzve, të cilët ishin të interesuar për të parë se çka ofron TC-ja si qendra tregtare besnike e tyre. Për klientët pati edhe shpërblime. Disa persona pasi blen për herë të parë në këtë pikë gjigante, u shpërblyen me kartela të blerjes në vlerë prej 20 eurove, të cilat do të kenë mundësi t'i shfrytëzojnë sa herë që kanë nevojë. Për këtë ata janë falënderues dhe të lumtur që u është rikthyer qendra më e mirë tregtare në vend. E neve na ka munguar TC-ja Foxhamoti, se TC-ja ka gjithë për fukare. I ka pas shmimet shumë të mira i ka pas. Se dhe unë jam bujk, po për bujësi i ka pas dhe sene shumë të mira. Mungesën e kem një pesi a kallën, atëre, dhe i shtash, i uroj si kjo më më ndohë më kallë, dhe neve në ka mungu këtë që shumë. Ose një mjerë dhe kohë në të qërë dhe kohë, kjo është me SSS, Valtere, dhe të që janë që të mund ka qenë një mërtjetë shumë i malë dhe i ka vlerë të veta. Një nga klientët ishte më fatlumë. Për mes shpërblimit që kishtë organizuar e të cëja, pas blerje saj fitoj një televizor të ri me teknologji të sofistikuar. Sa u mirë? Falemderi për soj kompanis të të cës, shumë. Falemderi shumë për juve, që jem një fitu si pare më doka për e saj sëtë nëzitë, së di shka me folë me të. Shumë falemderi për juve. Pika e reje të cës në Klin ofron zgjidhje të shumë lojshme për klientët e tyre, për të cilët si gjithmonë kujdeset që blerja e tyre të shkoj me busqeshje.